Të themun, protesta është protest, njerëzit në protestojnë në mënyrë paqësore dhe kriminalët erdhin me njerë gaz, erdhin pa bërë asnjë gjë njerëzit, as prishën, as trazuan, po kriminalët kriminal janë, veç dhunë duan, veç të vrasin duan, duan gjak. Ta janë të etur për gjak, shikojnë në mënyrën se si reagojnë, si reaguan mbrëm, pa mbrëm gjithë të metë, ta reagojnë në mënyrën më skandaloze, ta janë fashistë, ta janë kriminalë, dhe mërë, nuk e... Nuk e shtua, nuk... Tënë protesta ishe shumë pajësore... Pikërish, pra, përpërndaj është e pa justifikuar dhuna që këta përdorin, e gjithë të forca policia, thua se po përmbyshet në qeveria. Mirë do i këtë të përmbyshet në qeveria, sëpse është një qeveri kriminale, korruptuar, mafioze, është e puqur... Ta shti është bërë një treqo e jeshtë zakonsh me mafje pushtet, mafje politik pushtet. Këta janë... Këta janë mafiozët, përndaj nuk kanë edhe numra identifikimi, nuk kanë asnjë gjë. Sepse janë, të shikojnë si reagojnë. Domethënë është njerëz të egërsuar. Është një pushtet mafioz, krimi me politikën është i ndërtuar. Janë shumë nga këta janë njerëz të pa identifikuar, shumë prej tyre i kam parë me sy të mi, janë civil, të veshur që dhunojnë njerëzit, edhe kjo është e papalshme domethënë. Është e papalshme dhe një vend si ky nuk duhet të vazhdoj kjo. Është normale gjithë forca policie? Absolutisht është normale, njerëzit nuk po bënë asnjë gjë, ja ku janë gjithë në mënyrë të paqë, që vetëm bëjnë të tyre, domethënë protestojnë, një të drejtë të tyre kushtetuese. Këta sillen si kriminalë, nuk ka.